Mos harroni të na ndiqni në kanalin tonë në YouTube, duke bërë like dhe subscribe. Ju fryhet shpejt barku sa hani diçka të vogël? Ja, çfarë po shkakton këtë gjë? Kapslëku është një gjendje shumë e dhimbshme e trupit dhe që ju bën të ndjeni të fryrë, por ka mënyra për të kuruar kapslëkun me gjëra që ndoshta e keni në shtëpi. 1. Sot buke dhe ujë të ngrohtë. Miksoni një lugë sot buke dhe një çerek filxhani me ujë të ngrohtë. Kjo do të lehtësojë dhimbjen e kapslëkut dhe do t'ju bëjë të ndjeni të çliruar. 2. Hidratohuni. Duke qenë i dehidratuar, mund të anashkaloni kapslëkun, pra duhet të pini sa më shumë ujë, të paktën 2 litra ujë në ditë. Thuhet se pirja e ujit të gazuar shpesh të bën mirë, pasi ju hidraton dhe karboni bën mirë për të shfryrë mbetjet drejt daljes. 3. Hani fibra. Duke pasur fibra të mjaftueshme në dietën tuaj, ndihmoni që zorët të lëvizin më shumë dhe në mënyrë të tillë ushqimi kalon më lehtë. Fibrat e tretshme jo të fermentueshme, të tilla si psyllium, janë lloji që ndihmon në lehtësimin e kapslëkut. 4. Ndaloni së ngrëni bulmet. Qumështi dhe produktet e tjera të qumështit mund të shkaktojnë kapslëk. Kjo është për shkak se ata mund të ngadalsojnë lëvizjet tuaja të zorëve. Eliminimi ose reduktimi i qumështit mund të ndihmojë në lehtësimin e kapslëkut. 5. Lëvizni më shumë. Aktiviteti fizik është i mirë për shëndetin tonë në përgjithësi, gjithashtu mund të ndihmojë me kapslëkun. Lëvizja mund të ndihmojë lëvizjen e zorëve. Ka edhe ushtrime të caktuara ose yoga që ju mund të bëni për të ndihmuar me kapslëkun. 6. Pini kafeinë. Pirja e kafeinës mund të ndihmojë të çliroheni. Kafeja stimulon muskujt në sistemin tuaj të tretjes, gjithashtu përmban sasi të vogla të fibrave të tretshme, të cilat ndihmojnë për të përmirësuar ekuilibrin e baktereve të zorëve. Mos harroni të na ndiqni në kanalin tonë në YouTube, duke bërë like dhe subscribe.